sorprendente sociale shpesh hasin komente islamofobe, ku fshat feja, fshat Allah, fshat muslimanët. A thu kanë këto, a janë ndikuar nga gjenët islamofobët, si pas mendimit kanë? Po, me siguri do me thonë, a i cili do me thonë është larg fejes të Allahu subhanahu wa ta'ala, me siguri do me thonë ajo është indikum do me thonë prej shejtanit. Alam tara anna anzalna shayatin alel kafirin ta uzum, anë shkëshe se ne i kemi zbrit shejtanit të pabesimtarët, se shejtanat shkojnë atje të ato shka bëjnë kufër, edhe ato ju bin atin me një farë loj inspirimi ose vahji dhe folin ata këçka i kujtohet dhe më thënë kunder. Normal se shejtanat i kanë miqtë vet, edhe ata normal se folin këtë kunder islamit, pa marë parasysh dhe më thënë ajo, këto që ka folin në për rjetet sociale të janë islamofoba këto, mi siguri kanë sharu dhe më thënë derin fund në kufrin e vet, edhe nuk lajnë sen pa e shaj dhe më thënë që ka lidhet me islamin. Nuk ka dyshim se ata janë të prekt, se nuk ka kush mi mësuan ata. Nuk ka kush mi mësu tjetër. Pse ai më shajt? Pse shkaj kemi bën ne? Ai kemi bën diçka keq? Ne asesi, kurkush për neve nuk i ka bën keq atij. As nuk e kemi shajtën. Ne na shta bova ki e kemi thirr, domethënë që të besoj edhe të vije në xhami. Po keq kurkush për neve si ka bën? Pse ai më shajt mua? Pse më murrëjt mua atë shumë? Ne keq si kemi bën kurkush, ne mundomi të mirën më avo dikujna, ai neve domethënë për kundër azineve në shajnë. Në keqë kërkujnë e si këna bo. Asë nuk menojmë ju bo keqë. E vetëm mundohemi mirë mi ju bo. Mi jo të regu, që kjo është rruga e vërtet? Që kjo është rruga e cilja të qënë dherit gjennet? Po kjo është rruga dherit qënë gjehnem? Dhe i tashti zgjede. Nuk e kemi shajt, asë nuk e kemi nën qmu, asë nuk e kemi nën. Po, me siguri shejtani është ai i cili e shtin, domethënë, aty, domethënë, aq shumë domethënë, shejtani domethënë ja ndryshon fotografinë dhe i duket se ku më di çka jemi tu bane. Edhe ai mundohet mund të tregon një rast, një person thotë, mu shejtani thotë, mëson thotë, si thotë ta vras personin. Thotë, më folte te veshim thotë, merre këtë hacker, bonë, afroju kështu, mshoja këtë, bonja këtë. Kjo normal është si ndikum është prej shejtanit, prej xhinëve. Kjo është, kjo çka e foli është për provojës. Normal, është, ajo është inspiruar prej shejtanit. Se nuk ka shkak neve me na urrej çaq shumë. Pse? Se ne kur gjo këtë si kemi bë aty? As islami nuk i ka bë kur, as se si keq aty. Gjithkush do të thonë e ka rrugën e vërtet. Gjithkush e ka rrugën e vet. Nëse nuk është, nëse mendon ai se nuk duhet, do të thonë mi taku kësaj rrugës, mas pak ti çka mundet mu konën, është me qenë, do të thonë, i kulturum. Mos më shajt edhe mos më nxmu atë çka se mendon se është keq për ta. Kjo është ajo.